Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë kërkon që Agjencia për Ushqim të përgjigjet në bazë të së cilës pohon se pia energjike është e sigurt, kur në rastin me elmimin me të nuk ka treguar rezultate nga analizat laboratorike, me çka do të dëshmojë këtë para opinionit. Nga partia pyetim pse AUB si institucion kompetent për sigurinë e ushqimit, në të cilin bën pjesë edhe Piet, nuk ka sill akt juridik i cili duhet ta rregullojë këtë sferë dhe të siguroj kornizë ligjore. Siguria e ushqimit përpjevi janë obligim ligjori a ufe i jo inspektoriatit të tregut. Ne më alarmuam se si në Majqedoni shqitem pje që nuk janë të definuara në asnjë një regulore. Ma dje edhe mendimi profesionisti institutit për shëndet publik. Alarmon për pje që para qetë rezik për shëndetin publik. Institutit cili është antar i kshidit komtar për sigurit u shimit, i cili me gjithat është i drejtuar nga drejtori i AUF Zoran Popovski, thot në deklarat zëvëndës Ministri Plotësusi Bëjtësis Piltaris dhe Ekonomis ujrave. Në munges të fakteve dhe argumenteve profesionista, ata shërben me manipulime dhe për këtë shmangin tashmë tërë njëmdjet vjetë, qëfar do debati? opinioni nuk e din se ikin nga balafajqimi me faktet.